Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Për sot do të përgatisim lulelakër në furrë. Për ata që s'para e han lulelakrën, është një alternativë e mirë pasi si pamja, por dhe shija do të bëj vetë vend në gjellrat tuaja të preferuara. Lulelakrën e lajmë dhe e ndajmë në pjesë të vogla dhe e vendosim në tenxherën ku do ta zjejmë. Ndërkohë që neve kemi vënë lulelakrën të zjejë, në një tenxhere tjetër përgatisim kaurdin që do t'i hedhim përsipër. Keni parasysh që lulelakrën nuk do ta zjejmë më shumë se 10 minuta, pasi ajo do të piqet dhe në furrë për afro 30 minuta dhe nuk duam që të na bëhet si brum. Pa ju rëmbyer shumë nga koha juaj e çmuar, le të fillojmë nga puna. Si fillim përgatisim kaurdin pasi duhet ta kemi gati. Hedhim në tigan gjoksin e pulës dhe fillojmë me kaurdisin. Kur shikojmë që mishi ka ndërruar ngjyrë dhe fillon e lëshon lëngun e tij, i vendosim kapakun dhe e lëm të piqet derisa ta pi plotësisht atë. Kur e vëmë re që fillon skuqja, pra mishit si ka mbetur më lëng, i shtojmë qepën, kripën, salcën dhe erzat sipas dëshirës. Në video shikoni që kam përdorur edhe kërpudha, por kjo është opsionale. Zakonisht e përgatis pa to. Salca bashamel. Në një tigan tjetër shtojmë 2 lugë gjalp dhe pak vaj. Pasi gjalpi ka shkrirë, i shtojmë 2 lugë me majë miell, e kaurdisim miellin derisa t'i dalë era, por jo të ndyrojë ngjyrë. Pikërisht në këtë moment i shtojmë 2 gota çaji të mëdha me qumësht, duke e trazuar shpejt e shpejt me një tel rrahës. Kjo gotë që shihni është e barabartë me 3 gota ujë normale. E trazojmë vazhdimisht derisa ta fikim sobën, që mos na bëhet topa. Këtu mund të shtoni edhe pak djath kaçkavall. Kjo do ta bëjë masën më kompakte kur t'i bashkojmë. I bashkojmë të gjitha së bashku siç shihet në video. Keni parasysh që salca bashamel të depërtojë në fund të tavës, mos të qëndrojë vetëm përsipër. Kjo varet nga trashësia e salcës që keni përgatitur. Mos e lini të trashet shumë, pasi ajo do të piqet dhe në furrë dhe do të mpikset vetvetiu. Nëse keni përgatitur një salcë të trashë, ndihmojeni me një lugë të vejë në fund të perimeve. Pasi po ndenjë vetëm përsipër, nuk do të na dalë nga tava në një mënyrë kompakte dhe perimet në fund të tavës do të krijojnë lëngë. Lireni një 20 minuta përpara se ta servirni, do ta keni më kollaj që ta nxirrni nga tava. Era e mirë e kuzhinës, harmonia me njëri tjetrin, mos qof kur mangut në sofrat tuaja. Mirë dëgjofshim.